Ajo është vajza e dramaturgu të njohur Arthur Miller dhe bashkëshorti aktorit të roleve Daniel Day-Lewis, por Rebecca Miller ka kryuar tashmë për i vitesh një emër të vetin si shkrimtare dhe skenariste e mjaft pelikulave prestigjoze hollywoodiane. Prezantimi i saj parë në Shqip vjen me një prej romaneve më të suksesshëm, i shndruar gjithashtu në film gati 2 vjet më parë. Jetët e parrëfyera të Pip Alis është historia e një gruaje në të 50-at e saj, e cila edhe pse ka një jetë të qetë në dukje, kthen kokën prapa për të rrëfyer pikërisht jetën e saj problematike. Është një kënaqësi e mirëfillt të leximi, por nga ana tjetër të bën dhe të lë shumë ndime nga pas, dhe tek e fundit futet shumë thellë sipërfaqe, asaj që në dukje është ka një ngjyrë. Është historia e një gruaje, por jo vetëm e një gruaje, është historia e një çifti, e një martese që në fund fundit gjithmonë nuk është ashtu siç duket. Një figurë shumë diskutuar e anatemuar gjatë periudhës komuniste dhe ende e pak e njohur, mbetet ajo e Mustafa Krujas, ish kryeministri i Shqipërisë gjatë periudhës së pushtimit italian, si dhe nënshkruesi deklaratës së pavarësisë, është sjellë përmes këtij botimi i cili përmban disa nga letrat origjinale që Kruja shkëmbente me dy familje të tjera të njohura të kohës, si Gjo Markaj dhe Nekaj. Në titullin ku vend letrash me miqt, libri hedh dritë mbi personazhe dhe raporte të kohës. Një pjesë e rëndësishme e librit përmban edhe letërkëmbimin disë të familje ku përmëndin personaje shumë të dëgjuar që kanë qenë në emigracion. Duhet studiosit të balafaqohen me originalet dhe ky libër ka fragment originalesh të botuar aty që të japi çfarë rëndësie konkrete ka ky botim në kuadër të historisë të Shqipërisë. Pas rrëfenjave me ndërkombëtar, shkrimtari dhe skenaristi Yllyet Aliçka kthehet për lexuesin me romanin e tij më të ri, Valsi i Lumturisë. Edhe këtë herë në stilin ironik të ndjeshëm e sarkastik, Aliçka rrëfen një histori që merr spunto nga një ngjarje reale, por, siç thot autori në nisje të librit, vazhdimi është një trill letrar. Me zbutimeve të reja të javës vjen edhe autori italian Niccolò Amaniti. Unë nuk kam frikë, publikuar për herë të parë në vitin 2001, është shëndruar në një roman klasik për lexuesin italian, si një guid letrare për të njohur vetveten. Në gjininë e librave studimor vjen i përkthyer francezi André Bazin me botimin e tij të vitit 1958, Ç'është Kinemaja. Ndërsa në gjininë e romancave shqiptohet një tjetër libër i autores amerikane Emily Giffin, Duaj atë me të cilin je.